Mike 2, Opel Vectra, 01, ngjyrë hiri, Mike 2. Përdorimi i telefonit. Mike 2, Tango 3, BMW X5, Targa Z2, të Kroacisë, përdorimi i telefonit. Kemi shqiptue disa gjoba, prej tyre janë gjithsej janë 6 patent shoferat konfiskuar. Sot është një plan operativ, semafori, do të thotë mos respektimi i dritave në semafor, si dhe përdorimi i telefonit celular gjatë ngatjes së automjeteve. Mike 2, Opel Vectra, 01, ngjyrë hiri, Mike 2. Përdorimi i telefonit. Mike 3, Audi, targa të Shqipnisë, përdorimi i telefonit, e zeza është tash. BMW X6, e zezë, shiritin e majtë. E zeza, e zeza, koleg, që ajo është përdorimi i telefonit. Mike 2, Tango 3, BMW X5, Targa Z2, të Kroacisë, përdorimi i telefonit. Kemi ndalë një shofer dhe gjatë verifikimit në database del se i njëjti e përdor telefonin për herë dytë gjatë ngatjes të automjetit. Do të thotë hera e dytë është gjobë 200 euro, dy pikë negative si dhe i konfiskohet patent shoferi për 3 muaj ditë. Audi Q3 në semafor të kuq. Pozitiv kolega, ajo është mos respektimi i semaforit të kuq. Pozitiv, mos respektim i dritës kuqe të semaforit. U pranu. E kemi ndalë për shkak përdorimit telefonit, por gjatë verifikimit ka dalë se njëjti ka masë mbrojtëse, ka ndalesë të vozitjes, ku kemi shqiptuar një gjobë prej 500 euro, 5 pikë negative, si dhe 6 muaj është vazhduar masa mbrojtëse e drejtimit të automjetit. Na ja, patent shoferin lejen e qarkullimit. Venare, kemi ndalë për shkak përdorimit telefonit. Ka shku sot operacione dhe sa leje i keni konfisku? Po, deri me tani ka shku gjithçka në rregull, kemi shqiptue disa gjoba, prej tyre janë gjithsej janë 6 patent shoferat konfiskuar, përdorim telefonit për herë dytë, masë mbrojtëse si dhe mos respektimi i dritës kuqe në semafor.